nga errësira në dritën e suksesit. Oprah lindi në vitin 1954 në një familje jashtëzakonisht të varfër, në shtetin rural të Mississippit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. U rrit nga gjyshja e saj në kushte shumë të vështira, me rroba të bëra nga thas patatesh dhe pa asnjë rehati, që në moshë të vogël u përball me abuzime të tmerrshme dhe dhunë psikologjike. Megjithatë, ajo nuk lejoi që e kaluara ta thërmonte. Ajo shkëlqeu në shkollë, fitoi bursë për kolegj dhe nisi punën në media. Kur filloi si speaker e lajmesh, i thanë se nuk ishte e përshtatshme për ekranin, por ajo nuk u dorëzua. Më vonë krijoi The Oprah Winfrey Show, talk show-un më të ndjekur në histori. Sot ajo është miliardere, filantrope dhe një zë frymëzimi për miliona njerëz në mbar botën. Mesazhi: vështirësitë nuk janë fundi, janë prova e forcës që fshihet brenda teje.